Mua e vështirë astrologjik, por këto tre shenja horoskopi janë fatlumet e gushtit. Demi, gushti do t'ju gjej duke menduar shumë për familjen dhe shtëpin, do të ndiheni rahat duke u shprehur hapur pasi më në fund do të kuptoni se keni hapësirën që ju nevojitet. Është gjithashtu një kohë mirë për të shkuar pak stilit dekorimit të shtëpisë tuaj duke mos u mërzitur sigurisht që do të keni kohë pushimi, kështu që shfrytëzoheni më shumë kohën tuaj e gjithë psikologjia juaj do të ndryshoj. Akrepi, është një nga të paktat raste që nuk flisni vetëm për ndjenja tuaja dhe e bëni shumë mirë. Gushti do t'ju gjej duke punuar dhe duke e parë të shpërblehen projektet tuaja personale. Është koha e përkryer për të ndarë ide tuaja dhe projektet që po përgatisni. Tregoni se besoni në to dhe me siguri do të gjeni mbështetje. Ujori, ndryshe nga akrepi, ju do të fokusoheni në emocionet tuaja dhe do t'ja dilni shumë mirë, do të takoni njerëz të rinj dhe në vend që të luftoni për vëmendjen, do t'ua jepni ato njerëzve që zgjithni. Ju kaloni kohë me njohje të reja dhe më në fund daloni së luftuari për pranimin e të tjerëve. Ju do t'jetoni verën tuaj në maksimum si që e meritoni.